se già pelle il contatto che c'è. Bashkia e Tiranës është kujdesur që këtë 14 shkurt të dashuruari ta festojnë ndryshe, duke organizuar një sër aktivitetesh nën sloganin Tirana dashuron. Ndryshe nga ditët e tjera, kryeqyteti në ditën e 14 shkurtit, pra Shën Valentinit, u zgjua në një motë thjellët, çfarë u lejoi të dashuruarve të shijojnë aktivitetet e bashkisë, të organizuara që prej orës 11 të paradites. Aktivitetet të cilat u dedikoheshin të gjitha moshave, ishin të shumta, duke nisur që nga leximi, muzika, futbolli, por edhe panajiri i punimeve artizanale. Një prej sporteve që dhuroi emocione të veçantë ishte zhvillimi i ndeshjes së futbollit të femrave midis dy qyteteve, Tiranës dhe Prishtinës.